Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillah, wa salatu, wa salamu ala Rasulillah. Wa baad, falendërimet dhe lavdatët e takojnë Allah të fuqiplot, atë e për e ti fali dhe ndimë kërkojmë. Mishë të ndëruar, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, po takohemi sërish me emisionin e radhës. Në këtë emision dhe të flasim për në emisionin e nandë me radhë, e keqja vijen nga veprat e tua, në këtë seri të ligjeratave, Kurani dhe shoqëria respektivisht tematika të cilat po i nxjerrim dhe po i përfitojmë nga kaptina e Kuranit famlart, kaptina e Nisa. Në këtë emision kemi ardhur me radh tek ajeti 79 duke fillu pri këti ajeti deri të ka ajeti në dhjetëni, do të mundohemi të izbërthejmë dhe të analizojmë e të nëzjeri mësime së bashku prej porosive të këtyre ajeteve. Në kuptimin e përgjithshëm, këto ajete përmbajnë këto porosi. E para, se gjdohere kur besimtari bën një vepër të mirë, ajo vije prej mirësis dhe mëshires Allahot. E kur atë e godet në dënjë e keqe, atëherë duhet ta dim dhe ta njujmë si parim, se e keqja vije si rjedhoj e veprave respektivisht punëve tona. Por si e dytë që përmbajnë këto ajete është se bindja dhe nështrimi ndaj të tërguarit të e Allahot është në fakt bindje dhe nështrim ndaj Allahot fuqiplot. Andaj, Uh, ata të cilët refuzojnë bindjen ndaj pejgamberit alayhis salam, ata në fakt kanë refuzuar bindjen dhe nështrimin ndaj Allahut subhanahu wa taala. Pastaj porosia e rodës është se këto ajete kërkojnë nga ne që ne të qëndrojmë larg prej veprave të liga. Një porositet tjetër që më nxjerrim nga këto ajete është se Allahu te bareku wa taala shpalos dhe demaskon mentalitetin dhe sjelljen e çoroditur të hipokritëve, munafikave dhe krejt këtë e bën që besimtarët të marrin mësim se si duhet në radhë të parë të kenë kujdes për besimin e tyre dhe më pas si ata duhet të sillen përballë këtyre hipokritëve nga sa ata kanë jetuar së bashku me ta dhe kanë qenë pjesë e shoqërisë së tyre. Një mësim tjetër nga porositë e këtyre ajeteve që dalin është se Allahu të barë këva të i drejtojt besimtarve edhe për mënyrën se si ata duhet të përshëndeten në jetën e tyre. Pastaj, një porosit tjetër që në zirim nga këtu ajete është se Allahu të barë këva të vendosë disa standarde për mes të cilave hipokritve, respektivisht munafikave, nuk u lejohet, nuk u lejohet atyre, e, të mashtrojnë e, me ato maskat e tyre të besimtarët, ndërsa neve në bëtë me dije që gjithë të herët jemi të kujdeshëm për balë sieljeve dhe mentalitetit të tyre. Të Andaj, duke mos humbur ko, po fillojmë me ajetin 79, Allahu të varë këva ta'ala në Kur'anin famlarë të thëtë, ma asabëke min hasenetin femin Allah wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik wa arsalnaka lin-nasi rasula wa kafa billahi shahida. Sot Allahu fuçi plot. Çdo e mirë e cila të gjen ty o Muhammed është prej Allahut, respektivisht prej mirësive dhe mëshirës së Allahut. Dërsa e keqja e cila të godet është vetëm prej vetes sate, prej veprave vetë tua. Ne të kemi sjell ty o Muhammed të dërguar për mbar njërzimin. Allahu të mjafton ty për dëshmitar. Kjo është ajeti 79, respektivisht ajeti i par i emisionit ton. Allahu të barë këva të ala e filan ajetin me këtë porosit e fëqeshme duke të regu se gjde e mire cila e godet njëri unë, qoftë të mirat të cilat kanë, bojnë, kanë të bëjnë me jetën e kësaj bote, qoftë të mirat që kanë të bëjnë në aspektin e jetës fetare, ato të gjitha janë mirësi dhe mëshira Allahut subhanahu wa taala. Vazhdon ajeti, thotë ndërsa nëse e godet e keqja në njeriu, qoftë në jetën e kësaj bote, qoftë në aspektin e fesë, atëherë duhet ta dim se ajo e keqja e cila e ka godit njeriu vjen si rezultat dhe rrjedhoi e veprave tona, thamë nefsik, është nga vetvetja jote. Andaj duhet të bëjmë kujdes. Pastaj Allahu te baraka ve taala përmend një çështje shumë të rëndësishme në, në vazhdimin e këtij ajeti ku Allahu dhul xhelal thot: "Wa arsalnaka lin-nasi rasula." O Muhammed, ty të kemi dërguar, ty të kemi zgjedhur si të dërguar për mbar njerëzimin. Kjo porosi është shumë e fuqishme, e cila tregon se Allahu i madhreshëm e zgjodhi si të dërguar Muhammedin alayhis salam dhe e dërgoi si të dërguar për mbar njerëzimin. Andaj edhe misioni i ti tij ishte mision universal. Thirrja ti e tij ishte thirrje e gjithëmbarshme për të katër anët e globit. Thirrja dhe porositë e tij nuk ishin vetëm për muslimanët dhe ata të cilët e pasonin dhe i bindeshin fjalëve të ti, tij, mirë po ai i drejtohej njerëzimit mbar. Prandaj ne edhe pse ka kalu kjo kohë e gjatë, jemi me shumë se 14 shekuj, largë nga koha prej kur Allahu fuqi plot e ka dërgu Muhammedin a.s. Neve në veçantin kohën tonë, duhet të reflektojmë dhe duhet të të nëzirim në shesh, duhet të të nëzirim në si përfaqe, këtë element dhe të mundohemi të aktualizojmë sa më shumë se Allahu fuqiplot e zgjedi Muhammedin a.s si të dërguar të cilin e dërgoj për mbar njërzimin. Pra naj edhe botës tonë sëtë, e cilë është një botë të razuar, i nevojitën porosit këshilat, mësimet, alternativat, drita të cilin Allahu dhul Gjelal e dërgoj Muhammedin a.s. nga se vetë kryusi po e konfirman se ne e dërguam për mbar njërzimin. Vazhdojmë me ajetin të dhjetë, كو الله تبارك وتعالى ثت من يطع الرسول فقد أطاع الله ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا فت الله فوتي بلوت تدرغوري بيند أي يجد بِنْدُرَ الله صابر أتات شأك كوكن من يآن أتات سلت أرفوزين كت بيندية رفوزين ثيرين محمد عليه السلام أتهر تيو محمد mos u shqetëso, ne nuk të, tek, nuk të kemi dërguar ty që të jesh rojtar dhe kujdestar i tyre. Edhe ky ajet është mjaft i fuqishëm ku përfitojmë disa porositë të rëndësishme nga ky ajet. Allahu te baraka ve taala e konfirmon fuqishëm se bindja dhe nënshtrimi, pranimi i porosive dhe thirrjes së pejgamberit alayhis salam lidhet drejt për drejt me bindjen ndaj krijuesit. Prandaj edhe Allahu Dhul Jalal në mënyrë shumë të drejtë për drejt e thot ai i cili i bindet të dërguarit respektivisht Muhamedit alayhis salam ai ju ka bindur dhe ju ka nënshtruar Allahut. Mosbindja, refuzimi i thirrjes së Muhamedit alayhis salam është në fakt mosbindje, mos nënshtrim dhe refuzim ndaj nështrimit, ndaj krijuesit. Wa man tawalla. E nëse ka të atil të cilët e kanë këthy kokën me një anë, e kanë refuzu këtë thirje, nuk dëshirojnë të binden dhe të i nështrohen së Muhammedit a.s. Atëherë Allahu të barë këva të e s'jel një porosi tjetër shumë të nëndësishme. I thotë pejgamberit tonë Muhammedit a.s. Fëma arselnën ka alejhim Ti nuk je roja i tyre. Ata cilët kanë refuzu dhe kanë vendosur me braktis kët mesazh. Ti nuk je kujdestari i tyre, më kujdes për ta. Dhe kjo porosi është shumë e rëndësishme në kohën tonë e në veçanti për hoxhallarët dhe për ata të cilët janë thirrsa në këtë fe. Një hoj i zelshëm, një thirrës punëtor i cili bën përpjekje që ta përçoj mesazhin Islam so sa so më larg dhe ky mesazh të deporton sa më thellë të këtë gjitha shtresat e shoqëris, në momentin kur këj hoqë i zelëshem me aktivitetet e ti dhe punën e ti të paljohëshme, kuptan se një piesë për e tyre përrefuzojnë, një piesë për e tyre e kanlon anash këtë thirje, atëherë kjo nuk duhet me shgënjy dhe me brengos këtë thirës të zelëshem, respektivisht këtë hoqë të ndëruar, nga se Allahu të varë ka watala pojthot hoqës së të gjithë hoqëllarve, njëri më të dashur, më të zgjedhur, pejgamberit ton, Muhammedit a.s. Fa ma arselna ka alejhim hafidha. Ne ty, alejhim hafidha, ne ty nuk të kemi dërgu rojtar për ta. Ata e refuzun, thirjen. Mirë po nuk është nuk jeti aj gardiani i cili do të kujdesesh se qëfar do të ndodhë. Ti vazhdoj e misionin, vazhdoj e thirjen tënde, ndë, mos u shgënje, mos e hum shpresen, vazhdo në rukëtimin tënd ndë, ata të cilët kanë refuzu apo uh, edhe janë bë kundërshtarë. Pra nëj është kjo është një element shumë në nësishen, që, e nësishëm që duhet të na motivan gjitha ta e, të cilët meren me zell, me thirin islame, meren me knasi, me përhapjen e mësimeve të bukurat të kësaj feje, duhet të motivohen nga kjo thirje, nga se ne nuk duhet të ta qajmë kokën fort para ata të cilët kanë refuzu dhe vendosin të pozicionohen në në një pozicion të kundërt përballë kësaj thirrje. Zaten, misioni dhe qëllimi jonë është se dhe të përkujtojmë, në vazhdimësi të mundohemi të ua përkujtojmë njerëzve porosit dhe mësimet islame. Ajeti të djetën vazhdan në këtë tematik, ku Allahu të baraka wa ta'ala thot, wa e kulunë ta'atun fa idha barazu min indika bejet e ta i fetu um min hum gajre lëdi të kul. E tash Allahu të barë këva tala në fletë për mentalitetin e disa hipokritve, munafikave që kanë qenë në kohën e pejga mërta e samë në Medine, në fletë për një sielje të qëroditur të tyre, të, të, të cilët sa ishin prezent me pejgamberin mërin e samë, kishin një sielje tjetër. Por në momentin kur largoheshin nga pejgamberi mërin e samë, atërë ata atër, atër, e ndryshonin sieljen dhe qëndrimin e tyre. Thëtë Allah u plot në jetin të djetën Dhe ata hipokritët thonë, të jemi bindur, të jemi bindur o i dërguari Allahot, po i nështromi dhe po i pranojmë mësimet dhe kërkesat e tua. Por, kur ata largohen prej teje, o Muhammed, një grupë prej tëre, natën vendosin të bëjnë diçka tjetër, nga ajo që u the ti. Në thot, komplet, sa kohë ata janë me pejgamberin dhe me besimtartë, kanë një qëndrim dhe një sielje tjetër. Por momentin kur largohen prej pejgamberit alayhis salam dhe prej besimtarve, ata ndryshojnë sjelljen si dhe qëndrimin e tyre për fat të keq. E, e, e shprehin hipokrizinë e tyre në besim. Por Allahu i shënon planet e tyre. Allahu të baraka wa ta'ala, Wallahu jektubu ma ju bejitun. Gjithë gjithë që farë ata planifikojnë në mendin e tyre, gjithë gjë që ata kanë e, për qëllim që ata dveprojnë, apo të planifikojnë, Allahu të baraka wa ta'ala, gjithë gjithë regjistran nga planet dhe kurthet e tyre. Fa'rid anhum. Allahu dhul jilal i thot pejgamberit e sam, prandaj largohu nga ata. Dhe ti mbështet ju Allahut. Allahu të mjafton ty për mbrojtës. Ë ky ajet i cili është vazhdimsi i ajetit 80 nga sa ajeti 80 na thret që ne ti bindemi dhe të na të dërguarit Allahut dhe kjo bindje ndaj tij nën kupton bindjen ndaj krijuesit Ajeti jeti vazhdan, ku Allahu hu të varë këvë atala në porosit, që bindja dhe nështrimi ynë, përbalë kriusit, pastaj përbalë porosive të pejgam mirë të ajesam, duhet tjetë bindje dhe nështrim, i cili nuk duhet të ndryshoj si kur jemi në vetmi, ashtu edhe kur jemi në opinion në publik me të tjeret. Dërësat, të të bindja, sjedja, qëndrimet tona duhet tjenë gjithmonë të njëta për ndryshë, Nëse kjo bindje dhe këto sjellje dhe këto qendrime ndryshojnë, atëherë ne kemi një problem shumë të madh. E ky problem është se te ky person kemi prezant el çësht kemi prezant elementin e hipokrizis, në fakut munafiklukut, në besim, nga se të këtill janë hipokritet, prandaj Allahu te bareka ve taala tërheq vërejtjen dhe kërkon që ne besimtar të bëjmë kujdes dhe të jemi të kujdesshëm në sjelljet tona, në qëndrimet tona, sikur kur jemi në vetmi, sikur kur jemi me besimtarët, sikur kur jemi në familjet tona, sikur kur jemi edhe me të tjerët duke mos ndryshuar sjelljet si dhe qëndrimet tona islame. Mirë po në momentin kur hasim se kemi njerëz të këtill. Kemi kemi kësi laraman nëse mund të shprehem me kët me kët gjuhë. Kemi njerëz të cilët uh, janë hipokrit në besim. Atëherë Cila është detyra jonë karshi këtyre? Allahu të varë këva tala, i sugjeron pejgamberit, fa rrid anë anhum, largohun nga ta. Ndërsa tim bështet ju zotit tënë, Allahu ty të mjaftan si mbrojtës, për këtë sjelje të pahishme dhe për këtë mentalitet të qëroditur që ata e kanë. Ta një povim të kë ajeti i radhës, ajeti 82. Në fakt, ajeti 82, dhjetët e në fletë për një tem tjetër. Allahu të barë këva tala, porosit dhe thot, e falajet e dëbëru në lë A thua val, nuk do një të ndaleni dhe të meditani dhe të bëni përsiatje mbi Kur'anin, rrëth Kur'anit, wa lau kana min indi gajri Allahi, le vajgjedu fihi khtilafen këthira. Si kur këj Kur'ani, të mos ishte nga kryusi, të mos ishte nga Allahu të barak wa tala, atëherë ju do të gjenit shumë divergjenca dhe mos pajtime brenda ti dhe rrëth ti. Mirë po, duke e ditur se Kur'ani është fjala e Allahut fuqiplot. Është shpallja hynore. Atëherë është mëkat ne vetë na i krast që ne të mos të ndalemi të meditojmë dhe të analizojmë në çtësi vargjet e Kur'anit. Të mos të ndalemi dhe të meditojmë duke nxjerr porosi dhe mësime nga Kur'ani famlart. Nga se është fjala e krijuesit fuqiplot. i vlen. Dhe sigurisht se ja vlen se në momentin kur ne ndalemi dhe meditojmë, atëherë do të përfitojmë dhe do të nxjerrim shumë gjëra të dobishme. Kur jemi tek meditimi i Kuranit të nderuar vëllezër dhe motra, jo rall herë Kurani famlart na thret në vazhdimsi në mënyrë permanente që ne ti qasemi Kur'anit duke medituar. Ma dje, Allahu të barë kuatala ndë njëre edhe duke na qurtu Thot, e falajet e dëbëru në lë Kur'an, em ala kulubin e këfalu ha. A nuk dëshironit, meditoni rëth Kur'anit, apo më zval, zemrat e juaja janë të prangosura me dry, janë të prangosura me prangat e me katit. Allah në rujt janë të prangosura me prangat e hipokrizis, apo me prangat e mohimit, mos besimit Allah në rujt. Prandaj nëse një njëri, Allahu të barë këva tala e ka kursy për e këture prangave. Po flasim për zemrën, zemrën nuk është e prangosur dhe nuk është e lidhur me dry. Nuk është e mbyllur, nuk është e mbyllur dhe nuk, nuk është e atil që nuk lejen që kur që të ketë qasje në zemrën e ti. Mirë për nëse se zemrë a ju të është e hapur dhe të i ke zemrën të hapur, atër e pëse ti hezitan edhe nuk provan që kur të këtë qasje në zemrën të ndë që zemra jo të, të përfiton dhe të ndriqohet prej drite se Kur'anit, duke me ditu Kur'anit, duke me ditu vargjeve dhe porosive dhe ajeteve të fjalve të zotit të barako atala. Dhe po filloj njeriu ta kultivaj këtë në jetën e ti, do të shëhë ndryshime tjarë në jetën e ti, në gjendjen e ti shpirtërore, në disponimin e ti, në lumëturin e ti, në sjelit e ti, në qëndrimet e ti, në sjelin e ti me familjen e ti, në sjelit e ti me shoqërin, mbi të gjitha në sjelit e ti me kryusin. Nga se, si kur ka thonë pejgamberi a.s. Kurani, ma di kjo është lutje, doa në kam su pejgamberi sa me bo këtë lutje, Kurani është si kur se stine e pranverës, e cila vije pas stine së dimrit, e stina dimrit karakterizohet me natyren e vdekur, nuk ka gjelbrim, momentin kur vije stine pranverës, i këthejt jeta dhe gjallëria natyres. Një është Kurani, zemra vyshket, zemra fillon të plokështot nga me katet, nga pun të kota, nga gjera të kota, në momentin kur ti zemrën tënde të hapur, ja afran Kuranit në plëtni, atërë Kurani e gjallon zemrën tënde, ja këthejt jetet dhe i këthejt pranvera zemrës sate, Pasta jo vetëm kaq, Kurani bëhet dritë edhe nur për gjoksin tëndë, për zemën tënde, dhe këtu tani vije në shprejhje harmonia, lumëtoria, rahat lëku, qëtësia, gjithë e mirë që të adhëronë Kurani për andaj të respektojmë këtë porosi, të ndalemi dhe të provojmë të meditojmë në qëtësi për edhe porosive të Kurani, ne do të ndalemi të bëjmë një poshim të shkurter, me pas do të këthemi në pjesën tjetër të emisionit, insha Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu Misë të nërruar, po vazhdojmë me pjesën e dytë të emisionit ton Për gjitha të atë cilët eventualisht janë kyqur me vënejes në këtë emision Në emisionin ton jemi duke folur për Ajetet, duke fillu për ajetit 79 Deri në ajetin 99, Kapitines Nisa E kemi titullu këtë emision E keqja vije nga vepra tona e Kemi arritur të kajetit 83 الله تبارك وتعالى صدق "وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به، ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطون منهم، ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا." آية التذي تترى نفلت proper ساسيلية. edhe për mentalitetin e qëroditur të hipokritve. Thotë Allah o fushi kur atyre hipokritve dhe disa nga banorët e medines të cilët ishin hebrej, u vjenë ndë një lajmë i rëndësishëm nga Kurani, apo nga pejgambire e lësan, që ka të bëj me sigurin apo frigen, ata e përhapin, pa po e vërtetuar mirë. Por në qofë se këtë lajmë do t'ja përcilnin për shqyrtim, për analiz të dërguarit dhe Paris, hulumtuesit, profesionistët, do t'a mërë një në vesh për e tyre se qëfar lajmi duhet për hapur e qëfar jo. Thjesht, pas konformim, konfirmimit dhe analizave, ata janë meritorët të sëllet e, të regojnë se a duhet këj lajmi të përhapet, apo duhet të heshtim nga se nuk qëndran ashtu si kurse, një pjesë e njerëzve e kanë kuptu. Pas të Allahu Allahul Gjelal, si kërë të mos ishte mirësia Allah dhe mëshira e ti, ju të gjithë dhëtë të ndishnin djalin përvesh një numri të vogël nga ju. Ajeti 83 në fletë për disa gjera shumë të rëndësishme. E para, Allahu të vara këta ala kërkon nga kjo ajet që ne të jemi si robrit e ti shumë të kujdeshëm për balë shumë të kujdesshëm në marrëdhëniet tona, në veçanti përballë momenteve kur kemi të bëjmë me sigurinë apo me frigën. ë në fakt këtu është të përmend siguria dhe friga, po këtu kemi të bëjmë me çdo gjë që ka të bëjë me interesin e përgjithshëm, me interesin nacional. Kur kemi të bëjmë me interesin e përgjithshëm. Ne si qytetarë dhe pjesëtarë të kësaj shoqërie, duhet jemi të kujdesshëm që kur dëgjojmë diqka, apo lezojmë diqka, nëse ne nuk jemi të aftë dhe nuk kemi meritor që të kuptojmë, apo të bojmë analizat e duhora, rrëth asaj për qëfar flitet, rrëth një aktualiteti, rrëth një problematike, rrëth një krize, rrëth një sfide. Atëherë, atë qështje duhet me njëre tja referojmë njerëzve të ditur, njerëzve meritor. A jeti përësit që ti drejtomi pejgamberit a.S. Mirë po ne ishte për ata të cilët kanë jetuar kohën me të, mirë po ne i referohemi i referencave legjitime të cilat e, neve pasi që ata e analizojnë situatën, pasi që ata hulumtojnë rastin. Si njerëz profesionista, ata binë verdiktin e duhur dhe na tregojnë se çfarë duhet tutje pas kësaj, çfarë po e shqetëson shoqërinë në këtë rast. Prandaj nëse ne nuk ju referohemi njerëzve meritorë cilët dinë të peshojnë gjërat si duhet, atëre ne do të përhapim panik, do të bëhemi pjesë e spekulimeve dhe do të kontribuojmë negativisht që të trubullohen gjërat edhe më shumë. Edhe më e keqja, kjo sjellje e ktill dhe ky mentalitet përkon me mentalitetin dhe sjelljen e hipokritëve dhe disa prej hebrejve të cilët kanë jetuar në Medinën atko për të cilët për të cilën na flet ajeti. Për dyshë, besimtarët nuk nxitojnë, nuk i ka paniku dhe i referohen njerëzve të thirrur e përgjegjës e meritor, të cilët dinë ti peshojnë gjërat si duhet, e më pas konform porosive që dalin për njerëzve meritor, ata ata veprojnë, nga sa ata janë ata të cilët kanë vizion, ata janë ata të cilët din të analizojnë gjërat dhe ata janë ata të cilët dinë që të sjellin përfundimin e duhur rreth asaj çështje e cila ata i mundon. Është interesant të ndëruar vëzërat dhe, dhe motra si përfundon kjo ajet. <coughs> përfundon në mënyrë madhështore. Thot Allahu te bareka ve taala: "Wa laula fadlu Allahi aleikum wa rahmatuhu lattaba'tumush shaytana illa qalila." Po të mos ishte mëshira dhe mirësia, mirësit e Allahot, që neve Allahot të na odhëzëjnë në rukë të drejtë, që Allahot dhullë gjilal të na epë më bështetjen hynore të ti, të na furcëjnë në të mirën dhe të mbarën, të gjithë ne do të pasonim dhe do të ndjeknim shejtani në malkuar, Allahot në rujtë. Illa qalila, do të ishte vetëm një grupi vogël i cili do t'i shpëton të kësaj të keqe. Pra ndaj vlazër dhe motra të falendrojmë Allahot, të falendrojmë atë pa masë për mirësit dhe mëshirin e ti që na udhëzoi në dritën e Islamit, në dritën e Kuranit. Na hapi mendjen dhe zemrën që kemi prej atyre të cilët pasojm hap pas hapi të dërguarin ton Muhammedin alayhis salam. Të falenderojmë Allahu dhul xhelal për mirësinë e Islamit kësaj feje. Të falenderojmë Allahu dhul xhelal që na bëri prej besimtarve namazli. E kështu me radhë. Sikur të mos ishte mëshira dhe mirësia e Allahut, të gjithë ne do ta ndiqnim djallin e mallkuar illa kalila, vetëm një grup shumë i vogël do të shpëtonin për i kësaj belaje. Pra ndaj falë mirësive dhe mëshires Allahot, ne sot jemi largë nga rruga e devjuar dhe bëjmë përpjekje që ta kundërshtojmë djallin dhe këtë rrugë të shëmtuar. Vajzdojnë ajetit 84, Allahot të barak o ta'ala thot, faqatil fi sebiri Allahi la tukallafu illa nëfsekë, wa harridil mu'minina asa Allahu an yakuffa ba'sa alladhina kafaru wallahu ashaddu ba'san wa ashaddu tankila thot Allah te baraka wa taala prandaj bën përpjekje dhe lufton rrugën e Allahut ti e përgjigjesh vetëm për veten tënde nxiti edhe besimtarët se mbase Allahu pengon fuqin e jo besimtarve Allahu është më i fuqishëm dhe më i ashpër në dënime. Nga ajeti 4. Në mesin e porosive, dëshira të veqen një porosit fëqishme, ku Allahu të vare, ku atala thot, la tu ke lefu nafsek. Ti, ngarkosh kohështë vëtëm për vetën tënde. Ti e përgjeshës vëtëm për vetën tënde. Ty duhet të interesaj vëtëm vetja jate. Nëndaj, pra na e shumë më në nëndësi kjo. Shumë më në nëndësi, se ndënjera ne, derdim edhe shumë energji dhe shumë mund për të tjeret dhe duke derdhë shumë energji, duke o marë me të tjerët, ndoshtë edhe haron vetë vetën tënde. Ndërsa parimi i drejtë është që ne të merimi me vetën tonë. Dhe të derdhim shumë mund dhe energji për vetën tonë. Dhe ta kemi derdhë dhe prokupim vetën vetën tonë. Dhe kjo është ajo e drejta e cila duhet të na interesoj dhe duhet të na prokupoj, si kurse Allah o të barë këtala kërkon nga ne. Ajeti të të dhe të pesë, Allah të barë këtala thotë, men yashfa shafa'atan shafa'atan hasana yakun lahu naseebun minha wa men shafa'atan sayyi'a yakun lahu kiflun minha wa Allahu ala kulli shay'in muqita tatfu chi ploti na jetin 85 kush ndërmjetson për një çështje të mirë do të ketë pjesë në shpërblimin e saj ndërsa kush ndërmjetson për një çështje të keqe edhe ky do të ketë pjesë në ndëshkim në ndëshkimin e saj. Allahu është i gjithë pushtetëshëm. Kjo ajet, edhe në ratë të parë, nga të regonë se ndërmjëtësimi në kuptim të mirë është vej për legjitime. Po, po ashtu ajeti nga të regonë se njerëzit të cilët bën ndërmjetës apo ndërmjetësuës, nësa ata bën pjesë si ndërmjetësuës e një punët të mirë, e një projekti fisnik, ata gjithë sësi, kanë pjesën e tyre të shpërblimit, nga se ata me mundin dhe dëshiren dhe dashorin e tyre janë bë pjesë e kësaj pune duke ndërmjetësu. Mirë po, a të regonë se edhe gjitha të atjeret të cilët bën pjesë e ndërmjetësimeve destruktive, ata kanë hisën e tyre në ndëshkim. Pra ndaj, wa, wa Allahu ala kulli shenë më kita, Allahu është gjithë pushtetëshem, pra duhet bëjmë kujdes se përështë në qëfar në, në qëfar projekte dhe në qëfar punë në bëmi pjesë që të ndihmojmë dhe marim edhe rolin e ndërme nëse kërkuat nga ne. Ajeti të dhe të, të gjashtë, Allahu subhanahu wa Ta'ala thot, wa i dhe hujitum bi të hijetin, fë haju bi ahseni minha au rudduha, inë Allah kena ala kulli shenë hasiba. Tani këtu Allahu dhul gjelal në fletë për për shëndetjen reciproke që ne kemi nevoj të përshëndetim njëri tjetrin në jetën ton të përbashkët, në botën ton të cilën e jetojmë së bashku dhe e ndajmë botën së bashku. Allahu të barë, ko atala thot, kur ju të përshëndetin me zvete, ju, kur ty dikush të përshëndet, Allahu të barë, ko atala, Allahu të që ne tja kthejmë përshëndetjen edhe, mët, edhe në formën më të mirë, bi ahsene minha, në superlativ, përdoret, në të thotë, unë të kam përshëndet ty, atërë ti në shenjë respekti dhe nga etika islame kërkuat që ti tja këthesh përshëndetin mundë cish në formën më të mirën. Nëse jo kështu, atërë rrët duha, atërë bëje këthej përshëndetën në të njëtën formë. është shumë rëndësi se përshëndetja është një urë e rëndësishme e cila, cila kontribon që njerëzit të lidhen në mezvete. Përshëndetja reciproke bën që dashuria të kultivohet në mes të njerëzve. E në veçan kur ajo bët me elegancë dhe bët me kujdes. Me lejoni tjem hala më i qartë kur jemi të këtë përshëndetja. Mësimet fetare në mësojnë që kur ne përshëndetemi me të tjeret, mësimet fetare thonë që ne të përshëndetim të tjeret me përshëndetjen islame, duke i përshëndetur ata me fjalët Esselamu Aleikum. Pacha e Zotit siguria, qetësia e Zotit qoftë mbi ju. E etika dhe mësimet islame na mësojnë gjithnjë në respektim të këtij ajeti, nëse dikush thotë ty Assalamu alaikum. Ti a kthen aty, aleikum salam. Edhe mbi ty qoftë paqja, siguria, qetësia. Mir po, nëse don ti jesh edhe më i mirë, sikur Allahu Dhul Xhelal tha, fa hayyu bi ahsani minha, ju përshëndetini ata në formën më të mirë, atëherë ti i thosh atij na ja kthen, duke e respektuar edhe tim edhe më shumë, ai të tha ty assalamu alaikum, ti e përshëndet duke ja kthyer atina, na alaikum salam wa rahmatullah. Paça, siguria që e Zotit qofshin mbi ty, por edhe mëshira e Zotit qoftë mbi ty. Don edhe më bukur edhe më komplete, alaikum salam wa rahmatullah wa barakatuh. Tash ti i thosh paça, siguria, mëshira edhe bekimet e Zotit qofshin mbi ty. Veç sa bukur, ai ty të përshëndeti duke thënë paqja po dhe siguria e Zotit, qetësia qofshin mbi ty o vllajim, ti ja kthen në formën më të mirë duke i thënë paqja, po qetësia e Zotit qofshin mbi ty, po dhe mëshira e Zotit, po dhe bekimet e Zotit duke qenë gjithnjë konform porosis ajetit që e kemi pran vetit. Ë uh, ajeti 87 Allahu të, Allah të barekuhu teala tani na flet për një çështje më dhore, shumë jashtëzakonisht të rëndësishme, thotë Allahu la ilaha illa huwa la yajma' annakum ila yawm al-qiyamati la rayba fi wa man asdaq min Allahi haditha. Allahu tebaraka wa taala naitin tadhiyat ashtat thot Allahu esht nje, nuk ka zot i cili esht i denj per adhurim per veç ati. Ai do t'ju mbledh te gjith juve ne diten e kiametit, do t'ju boj se bashku. Per te cilen dit nuk ka dyshim as pak. E kush esht ne fjal me vërtet?

Mirë po duke të regu një qëndrim të shokve të pejgamberit e alesam, këtë thotë, përse ju jeni ndarë në dy grupe, shokve të pejgamberit e alesam, i shi hipokritve, janë ndarë në dy grupe. Disa kanë mendu se nuk janë ata ashtë të këshi dhe ashtë destruktiv. Disa të tjerë e kanë kuptu seriosisht shërin e tyre. Pra ndojë Allah dhullë gjëlerë, thotë, përse jeni ndarë në dy grupe për qështë që e hipokritve kur Allahu i ka flakur ata në mos besim për shkak të veprave të tyre, për shkak të hipokrizis së tyre në besim, në fakut. A mos vall dëshironi të ktheni në rrugë të drejtë ata që Allahu i ka lënë në humbje, që i bie një pjesë juja që në aspektin emocional po tregoni mëshirë dhe dëmshuri më për ballë këtyre të cilët nuk meritojnë këtë çështje. A mos vallë ju po dëshironi të ktheni ata në besim pasi që Allahu ka flak shpresën për ta nga se ata janë të zhytur thellë në mosbesimin dhe në fakun e tyre. Prandaj Allahu te baraqa te ala thot e, për atë që Allahu e lë në humbje, ti nuk mund ta djesh dot rrugën e drejtë. Un kisha dash të, të bëj një rezumë këtyre ajeteve që të përmbyllim këtë emision duke i numëruar disa prej E porosive më të rëndësishme që dalin nga këto ajete. E para, çdo vepër e mirë vjen nga Allahu, ndërsa vepra e keqe vjen nga vetë njeriu. E dyta, Allahu e dërgoi Muhammedin alayhis salam të dërguar për mbar njerëzimin. E treta, kush i bindet të dërguarit të Allahut Muhammedit alayhis salam, në fakt i është bindur Allahut fuqiplot. E katërta, ata që refuzojnë bindjen ndaj të dërguarit. Ti o Muhammed, nuk duhesh të jesh rojtar i tyre. Këshill e rëndësishme për xhallarët. E peta, bindja ndaj ja Allahut dhe dërguarit të tij duhet të jetë si në vetmi ashtu edhe në opinion me të tjerët. E jo të formale, nga sa atëherë besimi një loset me hipokrizi. E gjashta, në jetin 82, dhe kryusi porosit të meditojmë rëth Kur'anit, librit të kryusit të madhruar. Shtat, a jetit të dhe në mësën se për gjërat të cilat kanë të bëjnë me interesin e gjithë mbarshëm, interesin nacional, duhet të jemi të kujdeshëm. Të mos përhapim lajme të pa konfirmuara, e të mos jemi pies e atyre lajmeve që kryojnë panik dhe jo siguri në qoqërin ku jetojmë. Tët, pashtu, i njëtja jetë në mësën se profesionistët, njerëzit meritorë, janë ata cilët i kuptojnë gjërat më së miri dhe atyre duhet t'ju besohet kjo gjë. Dobia e 9, fal mëshirës dhe mirësive të Allahut, ne nuk kemi prej atyre të cilët ndjekin djallin e mallkuar. 10, ajeti 84 tregon të se njeriu është përgjegjës vetëm për vetveten e tij, andaj edhe do të jep llogari. 11, ajeti 85 tregon të se ndërmjetësimi është një vepër legjitime, e në veçanti kur kemi të bëjmë me ndërmjetësimin për punë të mira, mirë po ndërmjetësimi si punë për punë të mira, ashtu edhe për punë jo të mira e ka hisën e tij të shpërblimit apo të ndëshkimit. Ajeti 86 na mëson se përshëndetja reciproke në mes njerëzve duhet të jetë në formën më të mirë dhe duhet të bëjmë kujdes. Ajeti 87 konfirmon edhe një herë se llogaria dhe tubimi në ditën e gjykimit, respektivisht në ditën e kiametit, është një e vërtet e pashmangshme dhe një e vërtet shumë e madhe. Ajeti 89 të regonë se jo besimtartë, dëshirojnë që gjithë njerëzit të mos besojnë si kur ata. Ajeti 90 dhe 91 një konfirmonë njët vërtet shumë të madhe, e kjo ka të bëj me natyren dhe mentalitetin e hipokritve, sa herë që ata thiren në idhujtari, ata me një herë bijen në të, nga se hipokrizia atyre në besim i bën që ata të mos i rohen nga natyrshmëria e tyre e ligj. Kto janë porosit e parafrasisht që i kemi shpërfaq, i kemi shpalosur para juve, ju vëllezër dhe, dhe motra, e, duke uruar dhe duke lutur Allahun te bareku te ala që të kemi dobi gjithnjë prej këtyre gjërave të cilat po i dëgjojmë dhe po i mësojmë në këtë botë dhe në botën tjetër, e, dëshiroj جزت أمير برجث يوذي فاميلة يوية دير انتكي الراضس والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته